Tike, një moment, sab, të ndinë që do t'a kujtoje me shumë nostalgji gjatë qëndrimit të shtëpi, në shtëpi. Ok, kanë qënë shumë momente, po ndonjë pak më të veçantë. Kanë qënë shumë momente, por po të them dhe jerë. Ishim pak të rënduar aty, përnda, kështu që jo e çdo moment i bukur ishte në atë infinitin, atë lumturin e madhe. Se ndjeni mallë për jashtë, situatat gjithmonë ndryshonin. Sikur kam folur më parë, më vriste shumë fakti që nuk dili asnjëri preferoi publikun. Edhe kam mbajtur. Vazhdon ta mendosh këtë, nuk dili asnjëri preferuari publikut edhe të vret. E më vret pak. Ashtu ë. Peng në zemër aty. Janë disa gjëra që për ironi të fatit. Po shikoj sa i preferuari publikut je tani dhe kam përshtypjen këtë ta jep dhe Big Brother. Domethënë, dua të të pyes, kur del nga Big Brother, je i frymzuar për të realizuar gjëra të bukura, siç ishte kënga, apo do jeci me pengjen tani? Jo, tani. Po thjesht këtë. Që i kanë ngel mendja, i kanë ngel, se mos i ngeli. Deva një përgjigje. Po dalja nga Big Brother të ka frymzuar për të realizuar. Po më inkurajon apo se s'po të kuptoj tash. Jo. Po flas, domethënë ti realizon një super këngë që ne po e pëlqejmë, e luajmë radio, e luajmë kudo, ëh, pash dhe intervistën gjatë javës në Top. Edhe them kur del nga Big Brother, je më i frymzuar Savi apo je s'di ku je sa të gjesh veten? Po në 70 ditë normal që merr frymzim. Cil diçka të rënë. Edhe pa shpirtërisht profesionalisht, plus që sinqerisht unë jam kundra këtyre dedikimeve në fakt, këngëve personale. Thash dhe njerë, situata ishte që më, jo më detyroj, po këngëve ishte bukur. Bejke. Normal, nuk ka emër, normalisht, po? Normalisht do ishte e bukur, se e këndon Sabiani.